Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu bëri thirrje vendeve anëtare të NATO-s në Ballkan të punojnë së bashku për të parandaluar një konflikt të mundshëm të nxitur nga Rusia. Mediu, që përfaqëson kuvendin e Shqipërisë në Asamblenë Parlamentare të OSBE-s, e mbajti këtë qëndrim gjatë sesionit vjetor të organizatës në Bukuresht, të mbledhur për të diskutuar rolin e OSBE-s në arkitekturën aktuale të sigurisë. Shqetësimi kryesor i Asamblesë Parlamentare ishte lufta në Ukrainë dhe ndikimi në sigurinë e Europës, duke theksuar se Rusia ka 16 vjet që po sulmon vendet e tjera, që prej konfliktit me Gjorgjin, më pas Krimea dhe tani Ukraina. Zoti Mediu vuri në dukje qëndrimin e Shqipërisë pro-Ukrainës. Si vend anëtar i NATO-s, ne qëndruam për krah aleatëve tanë dhe shpresoj që samiti i NATO-s në Washington do të sjellë më shumë bashkëpunim të frytshëm në mbështetje të Ukrainës, jo vetëm për të ndërtuar mbrojtjen e tyre, por për të fituar luftën kundër së keqes. Me i qartësinë se agresioni i Rusisë nuk është i përqendruar vetëm në Ukrainë, Mediu ngriti shqetësimin e veprimit të Rusisë dhe aleatëve të saj në Ballkan përmes luftës hibride, duke synuar destabilizimin e rajonit. Pashtu, kongresmeni Joe Wilson, kryetari i Komitetit të Helsinkit në Kongresin Amerikan në mbështetje të qëndrimit të Fatmir Mediut, kërkoi më shumë vëmendje për Ballkanin. Në fund të debateve, sesioni vjetor i Asamblesë Parlamentare të OSBE-s kulmon me miratimin e deklaratës së Bukureshtit, e cila përmban rekomandime në fushën e sigurisë dhe të drejtave të njeriut.